Aventura katërjavore e fëmijëve në kampin veror ngjyrat e qytetit ka përfunduar. Sipas organizatorëve, këtë vit ka pasur një rritje të kërkesës nga ana e fëmijëve, pasi programet janë shumë edukative për grup moshën nga 6 deri në 12 vjeç. Risi për këtë vit ka qenë programi i gjuhës angleze, i cili është frekuentuar nga pjesa më e madhe e fëmijëve, por nuk kanë munguar dhe lojrat me ujë dhe aktivitetet sportive. Një risi që ne patëm këtë vit ishte integrimi i programit ton të ri, i cili ishte Labirinti flet anglisht, pra përmes një program interaktiv të mësuar i gjuhës angleze, ne integruam edhe në programin e kampit dhe vumë req pati një interes shumë të lartë të fëmijëve për të marrë pjesë. Në total, për çdo javë kanë marrë pjesë 100 fëmijë dhe kemi pasur gjithmonë një feedback shumë pozitiv në lidhje me cilësinë e këtij kampi, në lidhje me organizimin. Fëmijët shprehen se janë argëtuar shumë gjatë kësaj periudhe dhe kanë zënë miqësi të reja. Neve kemi kaluar shumë bukur, jemi kënaqur, bëjmë lojra. Këtë vit në qytet jemi kënaqur shumë, kemi bërë shumë lojra, kemi ngjyrë shumë ushqime të mira, kemi bërë eksperimente, kemi bërë art craft, pikturë. Ne kemi bërë eksperimente me vulkane, kemi bërë piktura, vizatime dhe art crafte. Kampi veror ngjyrat e qytetit organizohet për të dytin vit radhazi për të argëtuar fëmijët në ditët e verës.